Neyse. Şu içerisinde zaten felli et montaj parke bir pezit peçin ten şiftar, bir açık duyan da düzet şiftar neyse. Bir düzet mi? E kuptoj. Şu içerisinde ta dominojme dhe kësta dumja si shpo shqipi dhe nga pandit. E shqipi që është stadium gjigant dhe nëse do të jetë atmosferë fantastike. E qartë. Ndërkohë, si që premtova, që ja ku ka filluar djemë të dalin në fushën e lojës, në fushën e stërvitjes, dhe tani për pak vazhdojnë dhe pjesa të tjetër ekipit që të bëjë stërvitja dhe pjesa e medjeve që janë këtu që është kjo, janë minutat e dejuara, për pak dhe dalin e ashtë dhe të tjetë vetëm ekipin në stërvitje. E qartë. Edhe njërë do doja të dija, pamit janë të larkta, por kush do tjetë një mdjetë që i ne sërmë nëse mund të kemi ndoj një këshu? Kjo është pytje që do të zhidhet nëse parandeshës. Deri nëse parandeshës është sekret dhe e kuptoj. Trajneri nëse do të vendosit. E kuptoj, si është... Dhe radisht nuk është se duhet me e thënë këtë. E kuptoj. Por mendoj që akoma mund të ketë dilema, pa vërësisht se në trurin e ti e ka ndarë ekipin dhe po të thuaj se pjesën më të madhe të se kush do të luaj, por nëse parandeshës do të komunikohet. E qartë. Edhe e fundit, si është forma fizike, gjendja emocionale e futbolistëve tanë, sepse porritet rrysnia, porritet emocioni, porritet presioni, jo? Gjendja fizike është shumë e mirë, realisht shumë e mirë, ndërsa gjendja emocionale është akoma më e mirë, sepse janë shumë optimist djemë dhe nga ne rrimë për tuaj se çdo ditë dhe çdo moment kohë si jemi bashkë, dhe realisht janë shumë optimist për rezultat pozitiv. E qartë. Ilir Shulku, të falenderoj shumë për të gjithë shka, për gjithë të informacion që sole drejt përse drejti nga Dortmundi, një ditë për parandeshjes e nesër, me mos haro nesër jemi të gjithë me ju. Dhe juroj suksese dhe sa më lartë. Shpresojmë për një rezultat pozitiv. Pa tjetër, të gjithë me ju dhe shpresojmë për fitore ditë në nesërme. Për shëndetje, isha me Ilir Shulkun, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Futbolit.